Channel bullizon sërish Fifin, këngëtarja mesazh televizionit dhe Lori Hoxhës. Top Channel ka postuar pak minuta më parë spotin paralajmërues të Big Brother vit 2-shi që do të nisë të shpejti në këtë televizion. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në spotin që tashmë nuk ekziston, më pasi është fshirë nga rrjetet sociale, ishin përzgjedhur lista nga ndodhit më të bukura dhe pikante. Njëri prej tyre ishte kur Fifi i bie fikët. Me sa duket ky fragment si ka pëlqyer as pak këngëtares, e cila ka shpërthyer kundrejt topit dhe pronares Lori Hoxha. Këngëtarja ka kërkuar që asaj t'i nxjerrin momente të tjera brenda shtëpisë, si për shembull fragmentin kur ajo krijoi këngën Diell, apo plot momente të bukura. Fifi tha se Top Channel po i shkatëronte jo vetëm imazhin, por edhe jetën.